Aujourd'hui, on va voir le thème casting et aussi quelques précis grammaticales. Vous allez ouvrir le livre à la page 60 et 61, do të hapni libra në faqe 60 dhe 61, où on va se rappeler encore une fois du conditionnel, ku ne do të rikujtojmë edhe një herë mënyrën kushtore. Por sot do ta shikojmë në një përdorim tjetër. Do ta shikojmë të përdorur në një fjali hipotetikore, pra të përdorur në krijimin e një hipoteze. Por fillimisht, on va se rappeler comment se forme le conditionnel. Por fillimisht, pra do të rikujtojmë edhe një herë se si formohet mënyra kushtore. On a dit qu'on prend le verbe à l'infinitif, kemi thënë që e marrim foljen nga mënyra e pashtjelluar dhe i shtojmë baresat e kohës së pakryer. Ndërsa në conditionnel passé, ndërsa mënyrën kushtore të kryer e formojmë duke përdorur foljet ndihmëse avoir et être plus le participe passé du verbe. Pra, me foljet ndihmëse kam dhe jam plus pjesoren. Foljet ndihmëse kam dhe jam do t'jenë të zgjedhuara në conditionel présent. Foljet që do të zgjedhohen me folje ndihmëse jam do të përshtaten në numër dhe gjini me kryefjalen, ashtu siç kemi bërë dhe tek koha e kryer e thjeshtë. Bon alors, on va voir les différentes hypothèses. Do të shikojmë tani hipotezat, fjalitë hipotetikore, të cilat janë të ndryshme. Kemi disa lloje hipotezash. Kemi fjali hipotetikore të cilat janë reale, pra që kanë një probabilitet për të ndodhur. Kemi hipoteza të cilat janë të mundshme, por që nuk e dim nëse do të realizohen, dhe hipotezat jo reale, të cilat nuk janë realizuar më përpara. Atëherë të shikojmë radhë. Për të ndërtuar një fjali hipotetikore, ne përdorim pjesën në qoftëse, që në frëngjisht korrespondon me pjesën si, dhe duhet të themi dhe që fjalia ose hipoteza ka dy pjesë fjalish. Ka pjesën e hipotezës, ka dhe pjesën tjetër të fjalisë që është pasoja nga kjo hipotezë. Atëherë të shikojmë disa ndërtime të saj. Pour exprimer une probabilité en cas de certitude, për të shprehur një probabilitet ose një mundësi të vogël realizimi, ne përdorim si plus présent de l'indicatif plus présent de l'indicatif. Pra përdorim si plus një folje në kohën e tashme plus një folje në kohën e tashme. Dhe shembulli është ky: si ty vë, ty pë. Nëse ti do, ti mundesh. Shikojmë një përdorim tjetër. Si plus présent de l'indicatif plus futur simple. Si plus një folje në kohën e tashme plus një folje në kohën e ardhme. Si tu cherches, tu retrouveras le coupable rapidement. Nëse ti kërkon, ti do ta gjesh të fajtorin shpejt. Një shembull tjetër është edhe ky: si plus verbe présent de l'indicatif plus présent de l'imperatif. Pra, të vendosur si, një folje në kohën e tashme mënyra dëftore plus një folje në kohën e tashme mënyra urdhërore. Si ty e fatigué, rentre chez toi. Nëse ti i lodhur, ktheu në shtëpi. Të gjitha këto hipoteza që pam deri tani kanë një mundësi reale për të ndodhur. Shikojmë një hipotezë e cila është e mundshme, por jo e sigurt se mund të ndodhë. Për të shprehur këtë lloj hipoteze, ne përdorim si në qoftëse pra, plus imparfait plus një kohë të pakryer plus një conditionel présent. Pra, shikojmë tani përdorimin e mënyrës kushtore. Si j'étais inspecteur, nëse do të isha inspektor, je chercherais d'abord les chaussures. Nëse do të isha një inspektor, do të kërkoja fillimisht këpucët. Shikojmë tani një hipotezë jo reale, e cila nuk ka qenë realizuar në një kohë të kryer. Në këtë rast ne do të përdorim këtë strukturë si plus que parfait dhe pjesa tjetër e fjalisë do të jetë në conditionel passé.
shembullit. Si j'avais été inspecteur, nëse do të kisha qenë inspektor, j'aurais cherché d'abord les chaussures, do të kisha kërkuar më parë këpucët. Është e rëndësishme që foljet në cilat do të vendosen gjithmonë pas si, të jenë gjithmonë në mënyrën dëftore. On va voir maintenant le thème casting, do të shikojmë tani temën casting. Nëse ju kujtohet kur miqtë të tanë ishin duke bërë një xhiro me kanoe në Maroni, ato vunë re një grup gazetarësh të cilët po bënin një dokumentar. Duke qenë se u kuriozua, ishin shumë kurioshtarë se çfarë do xhironin ata, hy në faqen e internetit të Domtom dhe zbuluan disa njoftime, të cilat do t'i lexojmë tani. Le première annonce c'est recherchant pour tournage de documentaire historique sur le bagne de Saint-Laurent du Maroni, Guyane, 3 hommes blancs âgés de 25, 30 et 40 ans pour jouer des rôles prisonniers. Kërkohen për gjerim e një dokumentari historik në burgun e Saint-Laurent du Maroni në Guajan, 3 burra të bardhë të moshave 25, 30 dhe 40 vjeç për të luajtur rolet e të burgosurve. Le deuxième annonce. Njoftimi i dytë. Société de production, shoqëria e prodhimit, recherche familière originaire d'Outremer kërkon familje me origjinë nga d'Outremer. Pour long métrage, për një film me xherim me métrage të gjatë, vous êtes les membres inséparables d'une famille aventurière, nëse ju jeni pjesëtarë të një familje e cila kërkon aventurën, désirieuse de vivre une expérience inoubliable, që keni shumë dëshirë për të jetuar një eksperiencë të paharrueshme dhe jeni e ouvert à la découverte d'autres cultures dhe jeni gjithmonë të prirur për të zbuluar kultura të reja, contactez-nous vite, na kontaktoni shpejt. Le troisième annonce. Urgente. Cherche pour doublage de film voix de comédienne avec accent antillais. Kërkohet në mënyrë urgjente një dublant për film, zëri i të cili duhet të ketë një aksent të zonës së Antilleve. Un minimum d'expérience dans ce domaine si possible dhe të ketë eksperiencë në këtë fushë nëse është e mundur. Le quatrième annonce. Njoftimi i katërt. Annonce pour un pub de TV. Njoftim për një publicitet, reklam pra në televizor. Recherche comédienne d'origine africaine. Kërkohet një aktore me origjinë afrikane. 23 ou 30 ans, mosha të jetë 23 deri 30 vjeç, indispensable, e cila është e domosdoshme, regard derrière të ketë një pamje të qeshur, e très ekspresiv dhe shumë shprehëse. Envoyer portrait, të na dërgohet portreti. Person non professionnel s'abstenir, personat të cilët nuk janë profesionist të mos marrin pjesë, pra të. Le cinquième annonce. Njoftimi i pestë. Création théâtrale, recherche comédien noir. Krijim teatror, kërkohet një aktore e zezë, pra me ngjyrë të zezë, syriante, e qeshur, aimable, e sjellshme, et chaleureuse et ngrohtë, pour jouer le rôle d'une mère, për të luajtur rolin e një nëne âge 35 et 50 ans, mosha 35 deri në 50 vjeç. Et le dernier annonce dhe njoftimi i fundit, recherchons personnages principaux pour court métrage, kërkohet personazh kryesor për një film me metrazh të shkurtër. Jeune homme noir, të rinj me ngjyrë të zezë, type boxeur, type boksieri, musclé me shumë muskuj et de taille impressionnante dhe me një gjatësi impresionuese. Recherchons aussi une maquilleuse expérimentée, kërkohet gjithashtu një makiazhiste, pra personi që bën makiazhin, e cila duhet të jetë shumë kreative
për të bërë les blessures, pra për të bërë makiazhin e plagëve, gjithashtu edhe lë makiazh surrealiste për makiazhe të cilat janë surrealiste. Pasi të keni lexuar dhe ju një herë dhe të keni parë dhe fjalët e reja për Dom Tomsin e casting, do të plotësoni ushtrimet që ka lidhje vetëm me tekstin, jo ushtrimet e gramatikës, të cilat do të shikojmë me pjesën e gramatikës që do marrim radhën që vjen. Ici, on a quelques métiers du cinéma, këtu kemi disa profesione të kinemas. On a le caméraman, që është kameramani, le scenariste, skenaristi, le machiniste, i cili është punëtori që lëviz kamerat, mikrofone apo materialet të tjera gjatë një xhirimi. Le ingénieur du son, tekniku i zërit, le producteur, producenti, le script, personi i ngarkuar për të marrë me detajet, i cili verifikon çdo gjë përpara se të fillojë xhirimi. Les acteurs, aktorët, ose siç e morëm dhe te casting, komedien. Le réalisateur është regjizori, le décorateur, skenografi, le directeur de la photographie është drejtori i fotografisë. Le monteur është montaghieri. Et ici, vous avez les mots nouveaux, këtu keni fjalët e reja et les devoirs à la maison, dhe detyrat e shtëpisë. Merci et au revoir.